normal, kjo është e ri, edhe si kupton këtu se me të dhosh qoqërimi këta vëmi, qëton edhe i kam marak, amo jo, ta shti, arre mungjit në qebe, me dikan, ose muja, arre, a më kupton? Po, po. I mean, come on, a bit of respect. Po. Na krejta shojmë gjada. Po de. Si e to po veçte. E di, di, amo në stina kesh për se të cenë. Ski në bojmë unë i kesh. Ajo jo për mu është, I mean, come on. Për shka mëmi? Po te buci arë që tha rruje që ke gani e me to. Ej, haj, kori të bërë. S'ki nevoj më rrujt, e tjetër kush do të më rrujt këta? Ti eq? Haj, tush më rrujt. Unë e ja pa lejt homën. Më falë që thash para kamera, fa. A thut me falë më su. S'ka lidhe. Ajo, fol, aj, nejse. Me mu e, thot, tash te kina boni, kina fol që unë kam jopë disonësër në sajna, një nga si shukë. Ajo vetë tha që e shufin që ndodhë jashtë, me di që ndodhë jashtë. Distancën me ty po, me tjetër kënë s'pëdhe ka distancën. Bravo, bravo, bravo. Une me disht une, me disht une, s'kam nevojnë me ty, për me dollë jashtë me to, edhe me dollë jashtë edhe më konë me to, me disht une më konë edhe këtu me to, a më ne përdu mja opë lirinë në sajna, përdu mja respektu familjen në sajna, që une motër në temë, s'kam qef me po me një format, për shemë, nështë ta mu lidh live para kejve, me dikan, për qatë aspekt, se kam një motër, edhe, a më, për çfarë aspekt unë më pres, amo kjo do të më kuptu do sene që ai ka një farë një farë respekti që më kon pak, ai mos më apo tam mos më afro edhe ti për kështu me, sepse me mua pas ka distancë, a me tjerë ju edhe pse i thash më herët që ke shtrit aty, thash hajde vish pak ulu ul 2 sekonda më dha me kë? Me Albën, më dha for hopping, ke një okay, me kë ishte ulur? Jo, jo, unë isha shtrirë që i kështë. Po, dhe ajo me kë ishte ullur. Ma dha hapën, ishte ullur një minut, edhe u qu, amo, distancë me mëjtë, amo, të razimi s'ko distancë, më thonë. Po, pëtën, amo, razimi s'ketë, aty e s'pas ka distancë, më thonë, aty është në regullë. Po. Po, pëtën, e që to, ari, pu më ka njerë, ari, pu më befasana, po, nuk jam që i prejkë, nëse dishka, vetëm që jam pa krenor, e di që e di që shamuj me posë, shamuj me kone, e so vojzët janë jashtë që... A, fa, djali, e di. Jo që dishka, se jam të livdu, e di shka, mo, unë kom jetu një jetë, jam konë profesionel, unë e di që arish që si të femrav. Ok, dhe ty si të duket? Për këtë pjesë? Kjo ju dridhën komët, kërte, kjo sot, qa që e rejtë që jam është që distancën që përdo me mojtë, që së mund më nejtë një meter over me, është që edhe kjo, e di që o të e ka diçka për arre, një po për ty e unë mendoj që unë mendoj që e ka për ty por she can't handle it, just what she can't handle it. Nuk mundet me bajt. Nuk mundet me bajt, nuk e di çish mund si me mua rrisë jam të ardh shumë, ndoshta edhe për to jam shumë, ndoshta ose se ka menuar që i vjen kësaj na çështo e nuk e di të mos si. Për çfarë, ndoshta sun nuk kshyr një sekond, arre vish ki e shpaka edhe dishish kshyr mi ikse s'mon nuk o të ditë ale më mosil ale me akceptu se s'pëti që me thonë